Me duhet të them se jam i zgënjur, jo po them i neveritur nga liderët e AAK-s nismes e vetëvendosjes. Porosia e ambasadorit amerikan në Kosovë që tejet e qartë. Njerëzit që hudhin gaz lotcjellës në kuvend, antarët e opozitës, po ja pamundsojnë qytetarëve të Kosovës të drejtën për të jetuar të qetë në shtet demokratike të pavarur, për të cilin vdesin e u larguan. Këto deklarata Greg Delevi kundër veprimeve të opozitës në kuvend nxiten edhe reagime. Një gjerman që dikur ishte ushtari UÇK-s, Roland Bartesko, që dikur merrte lëvdata për kontributin e tij në luftë, ngriti një peticion. E përmes këtij peticioni po kërkohet që ambasadori Delavi të largohet nga Kosova e të zëvendësohet me një tjetër diplomat. Por të shtunën kundër peticionit të ish ushtarit të UÇK-s, Menufkën Shabani, reaguan paria e shtetit të Kosovës. Bile presidenti Atifete Jahjaga përmes telefonit i kërkoi ndjes Amerikanit. Reagoi edhe qeveria e Kosovës. Ajo shprej indignat të thellë dhe dënoi ashpër përpjekjet për linqim publik të personalitetit të ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Greg Delevi. Bile, kryeministri Isa Mustafa nuk u mjaftua me kaq. Ai reagoi edhe përmes llogarisë së tij në Facebook. Peticionin kundër Delevis e konsideroi fyes edhe zëvendës kryeministri Hashim Thaçi. Ndërsa nga opozita ishte vetëm lideri i AAK-s Ramush Haradinaj që reagoi kundër këtij peticioni. Ai tha se një veprim i tillë është i pavlerë dhe i dyshimt. Sipas tij, kush është kundër amerikanëve është kundër Kosovës. Por dy parti tjera opozitare, Nisma e Vetëvendosje, nuk reaguan deri në orët e vona të së shtunës. E vetë themeluesi i këtij peticioni, Roland Bartesko, i tha Klan Kosovës me telefon se ai këtë iniciativë e mori vetë pa mbështetjen e opozitës apo shoqërisë civile. Pavarësisht kësaj, reagime ndaj zhvillimeve politike përfaqësuesit e shtetit amerikan kishin edhe më parë. Mbahet mend deklarata e famshme e ish ambasadores Tracy Ann Jacobson, kur Kosova ishte bllokuar nga kriza institucionale në vitin 2014. Mas e dhe punën,